Gjudo sot është sporti i miliona njerëzve anemban botës, i cili u themeluar për her të parë në vitin 1882 nga Chigori Kango, një studiues japonez. Sporti i parë luftarak për zhvillimin e trupit dhe shpirtit me mundësi për të garuar. Gjudoja nuk është vetëm shkatësi e sulmin dhe mbrojtjes, por edhe mënyrë e jetesës. Në vendin ton, judo ka sportistë të cilët kanë arritur të kenë përfaqësime dinjitoze në kampionatet ndërkombëtare. Besfor Dorezi dhe Joni Venozi është një dyshe e cila ka arritur të fitoj disa medalje në judo, duke përfaqësuar flamurin shqiptar. Besfordi është një sportist i cili garon aktualisht në peshën 90 kg, por njëkohësisht dhe trajner i Joni Venozit, i cili mban titullin kampion Ballkani në peshën 73 kg. Ne kaluam disa momente me taj gjatë rutinës së tyre të përditshme të stërvitjes, ku mësua më shumë për emocionet, sfidat dhe garat e radhës që presin dy sportistët. Joni, këtu jemi dhe një nga ambientet ku stërvitesh dhe kalon shumicën e kohës gjatë ditës. Si e kujton momentin e parë, si lindi marrëdhënia me judon? Atëherë, judon unë e kam fillu me moshën 4 vjeçare. Më shtynë prindër që ta vazhdoja këtë sport. Edhe më pas, u bë dhe si të them pjesë e jetës time, për arsye se kam lënë asnjëherë dhe kam vazhduar gjithmonë deri tani. Sa orë duhet stërvitet një sportist në një fazë përgatitore, si është rutina juaj e ditës? Atëherë ne stërvitemi rreth 5 orë në ditë. Përveç se në ambientet e stërvitjes tu, ne stërvitemi edhe jashtë. Për shumë në Itali ose në Kosovë, te Mainda Kelmedi, kampionat olimpike. Edhe përveç se stërvitjes duhet edhe një regjim, duhet në bashkë shumë regjim, që të kesh rezultat në përgara, regjimi shkryesorit. Cili është ai person i cili ju ka mbështetur në këtë rrugëtim? Familja ka qenë ajo që më ka mbështetur më shumë, gjithashtu edhe trajneri Besfor Dorezi. Këta kanë qenë domethënë persona që më kanë mbështetur më shumë. Gjithashtu edhe trajneri i parë që kam pasur Ram Kasmi, edhe ai më ka mbështetur shumë. Jemi shumë kurioz të dim për sfidat e radhës, garën e radhës. Për çfarë je duke u përgatitur? Atëherë ne po përgatitemi për garën e radhës, që është në Abu Dhabi. Është një Grand Slam për pikë olimpike, është me datë 24 tetor. Edhe shpresojmë të marrim rezultat mirë, edhe stërvitje po bëjmë fort. Cila është ajo medalje që dëshiron të fitosh në një tartme? Atëherë dëshira ime është një që të kualifikohem për lojat olimpike, edhe pasi të kualifikohem pse do të fitoj edhe një medalje, por me gjithë është shumë e vështirë. Çfarë pengon për të kualifikuar në lojat olimpike? Neve na pengon, nuk kemi mundësi që të shkojmë në përgara, se janë gara. Duhet të mbledhësh një numër caktuar pikësh. Duhet të mbledhësh një numër caktuar pikësh, edhe nuk kemi mundësi që të shkojmë të gjitha gara, sepse kushtojnë. Edhe federata nuk ka shumë mundësi për të realizuar pjesëmarrjen tuaj në gara. Momenti më emocionues dhe më i vështirë gjatë këtyre viteve në judo? Para disa muajsh ndodha kampion Ballkani, edhe aktiviteti u zhvilluar fund Tiranë. Edhe ishte një emocion më shumë për arsye se po ndeshëshim në shpinën tonë, si themi. Edhe kisha më shumë emocione, domethënë se isha para publikut ton, ishte familja, ishin shokët gjithë, edhe duhet arrija të fitore. Dhe fitove. Po, nëna, fitova dorë kampion. Joni, ne të falenderojmë shumë që ishe pjesë e emisionit 7.5 në mëngjesin e sotëm dhe që ndave me ne gjitha emocionet e sportit judo. Besfor Dorezi, trajner dhe sportist i njohur në sportin e judos, plot 24 vite. Si e shikon situatën e sportit në vendin tonë? Dhe veçanërisht duat më theksosh pak si e shikon judon pozicionuar? Judo është gjithmonë në rritje. Vazhdon nga vit në vit që jemi në rritje. Si është jesh trajner edhe sportist njëkohësisht? Është pak e vështirë. Duhet motivosh dhe veten dhe sportistin.
është pak e vështirë, por ja dalim. Ai që ka shpirt gare, ja del. Intervist edhe me Joni Vrenozi. Si mund ta përshkruash si sportist në sportin e judo? Cilat janë pikat e tij më të forta? Joni është sportisti më i mirë në Shqipëri sot për sot. Dhe ka shumë merita si sportist. Se nuk dit lodhet, nuk dit të ndaloj në çdo aspekt, dhe stërvitet shumë fort. Për të kthyer sërish te ju, garoni dhe merrni pjesë në garat e sportit judos në peshën, mos gaboj, 90 kg. Cila është gara e radhës? Gara e radhës është imi është kampionati i Kupa Republikës, që zhvillohet në dhjetor, po për përgatitemi për Jonin për Abu Dhabi. Përfaqësoni flamurin shqiptar. Po. Nëse do jepe mundësia, një pyetje që Jonit në fakt nuk ja bëra pak më parë, po a bë juve personalisht për të përfaqësuar një flamur tjetër, cila do ishte zgjidhja? Se kam menduar ai. Nuk ke një përgjigje. Fare. Në rregull. Mesazhi juaj si trajner dhe sportist me plot vite karrierë në sportin e judo, cili është për gjithë ata të rinj që ndoshta duan të angazhohen në këtë sport, por nuk gjejnë motivimin e duhur? Të bëjnë sa më shumë sport. Se sporti është jetë. Sporti është kulturë. Sporti është dije. E dim që një sport kërkon shumë sakrifica dhe mund. Kur kthejnë kokën pas, ja ka vlejtur gjithë kjo rrugëtim dhe gjithë ai përkushtim? Po, ja ka vlejtur. Po e ka vlejt me plot bindjen, them që e ka vlejt. Ne ju urojmë shumë suksese në gara dhe sfidat e radhës, juve dhe Jonit gjithashtu, dhe pse jo t'ju shikojmë në një moment ku stërviteni të dy.